Ajo që ka duat theksoj përsëri dhe ripërsëris, partia e Lirisë në këndvështrimin tim nuk kanë nevojë për prerje kokash, se s'ka më çkoka të presim. Partia e Lirisë ka nevojë për një program dhe hapësirë të re që ju krijon mundësi grave dhe vajzave, por jo grave dhe vajzave që përdoren, që ngrihen kundër njëra tjetrës, po grave dhe vajzave të cilat kanë mundësi për t'i dhënë dorën qindra mira të rinjve dhe të rejave për t'u përfshirë. Votat nuk bëhen as me like dhe as me share. Votat bëhen duke u takuar njerëzit dhe duke zgjidhur problemet e tyre. Ka zgjidhur Monika Kryemadhi shumë probleme. Nuk i ka zgjidhur me pushtetin e saj, po i ka zgjidhur me pushtetin e votës që i kanë dhënë antarët e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kanë hapur telefonat dhe i kanë zgjidhur problemet çdo njeriu. Sepse kjo është detyra jonë, t'ju përgjigjemi njerëzve. Detyra jonë është që të ndihmojmë njerëzit, jo t'i luftojmë njerëzit. Detyra jonë është që t'ju hapim syt njerëzve dhe jo t'i largojmë ata. Detyra jonë është që të forcojmë institucionin e familjes dhe jo ta shkatrojmë atë. Sepse familja e vogël bën familjen e madhe. Detyra jonë është nuk është që të presim radhën, duke eliminuar shokët, se do të vi radha nesër mua dhe kam hapësira. Detyra një antarit Partisë Lirisë nuk është që të vi me Piaggio dhe nesër të largohet me Range Rover. Detyra antarit Partisë Lirisë nuk është që ditën që arrestohen 5 drejtorat e Erion Veliaj, ngrejmë një furtum për të larguar vëmendje dhe për të vendosur në gojën e Ilir Metës fjalët që nuk i thot dot Erion Veliaj. Detyra e Partisë Lirisë është që morali dhe sfidat e gjithë antarëve të Partisë Lirisë është integrimi evropian, është kthimi i qindra dhe mira e antarëve të Partisë Lirisë që regjimi Edi Ramës i largoi nga Shqipëria. Sot, me qindra dhe mira, djem dhe vajza të Lëvizjes Socialiste për Integrim, që sot e adhuron Lëvizjen partia e Lirisë. Në fakt, kanë dhimbje. Ka dhimbje ku shikojnë se si shkërmoqet imazhi i Ilir Metës. Kanë dhimbje se si shikojnë një burë shteti që firmos një letër paçavure të ndërtuar mbi bazën e një administrator godine. Kryetari partisë nuk është administrator godine. Kryetari partisë është lider, është ai që na drejton në sfidat tona, është lider që drejton opozitën në fitore për të rregjuar regjimin e Edi Ramës dhe Erion Velisë, për të rrëzuar regjimin e inceneratorëve, për të larguar bandat e Edi Ramës, që ka kapur sistemin e drejtësisë, ka kapur gjykatat, ka kapur policinë, ka kapur ushtrinë, ka kapur çdo gjë. Dhe ka instaluar stabilokracinë. Dhe çfarë stabilokracia? Lodhi të diturit të triumfoi ignoranti që të drejtoi juve, sepse sot më shumë se kur ne kemi nevojë për hapje. Ne kemi nevojë për mendim të ri. Ne kemi nevojë për të riformatuar strukturat tona. Jam shumë falënderuese për Nën Selvien. Unë jam shoqe me mbesën e Nën Selvies prej vitesh, por nuk e përdor fotografin për t'u tallur. Në qoftë se duam të ndihmojmë për pensionin e Nën Selvies, hajde t'ulim taksat për Kristinën mbesën e Nën Selvies, sepse Erion Veliaj nga 60.000 lek që kishte taksën e kapastrimit e ka çuar 800.000 lek taksën e pastrimit në vit. Në qoftë se ne duam të ndihmojmë njerëzit për rritje pensionesh, hajde të kthejmë djemt dhe vajzat e shqiptarëve në Shqipëri, sepse një pension sot paguhet me 1/3 e një kontributi, kur ndërkohë duhen 3 kontribute për të paguar një pension në bazë të skemës pay as you go. Ne sot kemi nevojë për pagat larta, që djemt dhe vajzat e shqiptarëve mos shkojnë të pastrojnë banjot e Europës dhe të vdesin gomoneve, apo të bëhen fermerat e shtëpive të barit në Angli. Ne kemi nevojë për djemt dhe vajzat e shqiptarëve të vinë në Shqipëri, të punojnë, të kontribuojnë që me votën e tyre të rrëzohet Edi Rama, sepse në fundit 800.000 pensionista, 200.000 administratë publike dhe 400.000 kalamaj që duan t'i kinjore më përpara nga Shqipëria. Unë duat ju falenderoj për gjithë suportin tuaj. Duat falenderoj të gjithë shokët dhe shoqet që kanë punuar me mua. Duat falenderoj dhe gjithë ata burra dhe gra që në 25 korrik të 2022-shit, kur më bashkëpu të marrëdhënien e punës tonë, edhe pse nuk mbajta fjalim falenderues për gjithë ju, nuk më falenderuat qoftë edhe me një status për të falenderuar për 5 vite punë heroike të opozitarizmit tonë.
Djegja mandateve që përmendet her pas here këtu nga të gjithë ne. Unë jam fajtorja e djegjes mandatës. Por si çam un fajtore, fillon faji Ketit Vasili, ke Erisa Xhixho, ke Kedi Mehmetaj, ke Florida Korpaçi, ke Rim Spahiu, ke Shezai Rokaj, ke Luan Rama, ke gjithë ata deputet që dogjën mandatet. Por faji nuk është jetim. Fajin do ta marr unë. Në qovë se mua më kërkohet për vrasje politike të Lulzim Bashës, nuk e konsideroj fare atë, sepse në fund-fundit të gjithë jemi fajtor të asaj situate, por besuam në opozitarizm dhe prandaj e arritëm atë gjë. Me gjithë atë, dua t'ju falenderoj edhe për ndihmën morale që m'jepni veç e veç në telefon se cili nga ju, edhe pse keni frikë për të ruar edhe ditëlindjen Monika Kryemadhit. Mos duar trokisni, sepse duar trokitet tuaja duen më shumë për të punuar çdo ditë për të mbledhur votat. Duar trokitet tuaja duen më shumë për të trokitur në dyert e shqiptarëve, për të takuar me ta. Duar trokitjet tuaja duen më shumë për të falenderuar njerëzit që ju suportojnë. Duen më shumë për të falenderuar njëri tjetrin. Dhe njëherë ju falenderoj, dhe përsa i përket pikës e nepotizmit, dua t'ju them edhe një gjë. Në një parti politike, nepotizmi nuk është fatkeqësi. Sepse partia jonë është një parti që bazën dhe vlerën e ka tek familja. Ne besojmë tek prindi, ne besojmë ke familja, ne besojmë ke nëna ke babaj, besojmë ke motra ke vllaj, besojmë ke bashkëshorti, besojmë ke bashkëshortja, sepse institucioni familjes ndërton institucionin e shtetit. Unë nuk besoj ke lideri, unë besoj tek institucioni. Një parti e fort si institucion është shumë më e fort se një parti individi. Për jashtim mund të bëjmë sa të doni. Largojeni njerëzit sepse nuk do t'i thrisni më. Ashtu sikurse pjesa më e madhe sot duan të ikin përsëri. Dhe jam shumë kurioze të di për grupin e statutit si do të ndodhi me krahinalizmin. A do t'a propozoj Ilir Meta Silva Cakën? Se është krahinalizëm. A do t'a propozoj Ilir Meta një skrapali tjetër? Edhe pse ka lindur dhe rritur në Tropoj? Jam shumë kurioze ta di Mojsi Musa Belliu, do jetë antari komitetit drejtus? Se është nga skrapari? E po, krahinalizëm është. Edhe unë Mojsi, ka merita më shumë se ca të tjerë, por statutit përjashton. Me gjitha të, busqeshja e fort nga një të regon dhe dhimbjen e madhe. Sepse, të dashur miq, kemi dhe disa pikat të tjera në kodin e sjelljes, që jam